Ludo, ti një gjë nuk e ke kuptu, këshër. Atë ka ndodhur një herë në jetë, Po. me rastisen persona që kanë energji të mirë, që janë tërheks si njerëz. Tërheks. Po është, po vlo, s'e kam mohu kur mëre, ta, apo do me thonë Benita nuk është e mira, çka? Ah, tërheks. Nah, this is Beno so weird, Beno qysh fol, yll. pasha Por, zotin. Veç se s'përpranon të dytin anë faj, e jo veç ajo. Kush do që është në faj ajo? Ti du më thonë, edhe unë Kur e kam ja, gacmu, kur e thash se unë ka pëlqy si femën, se o tërheks. Kam hek A pi zemre. peshe qysh fol ti? Pi mendime. No, no, problemi është që ti don unë me fol qysh ti pëlqen Jo, se e unë- qysh ti jo, se mendon. unë po të kallzoj se O, unë vlla, jam- unë unë jam jam i moshë pari modern. që ka hi këtu ka thonë unë jam flirtues o vlla. Qa po don? Ani flirtus në rregull, por flirtus me Ja ke fashe në flirtimit ta. Po, flirtus ki drejtë, ama flirtus Na u duhet ketë skuptuar edhe flirtusi duhet më raportin. konë në herë të kur i vendos. Ti flirtusi pa tro vendime. Herë në shmajt, herë në gjatë, herë në nalt, herë No, poshtë. ti mu më vjen shumë keq për ty se tash në këtë moment ti të zgjidh mentalitetin e vjetër me përdorë Po, këtë rast. me Beso. Jo, bro, vllau jam, budall mos më ban. Se unë kam nejt vetë me Benitën, O edhe dhe do po t'ja po i thu flirtus. Po. Ka flirtu pra. Ani po. Unë jam si natyrë Qa flirtuese. po i zgjedh Ani pa pranon. flirtus i pa Ani pra pranon. Faleminderit. Flirtus nuk ka vendosmëri, është flirtus. Ani është pasa flirtus. flirtu me Benitën. A je në rregull? Po, e A di, penalmi? ti cel, më e Okej, krejt. faleminderit. Pelojna. Dy persona Atë që po s'pëlqimi s'tu ka thonë veç e pasi shfrytzu për më nëcit mu poshtë se e pasi ditë para pëlqimit. Se keni flirtu në me Nuk vete. do me flirtu, nuk do me thonë që të pëlqen dikush me njoft me një lidhje, me pranu Vallai dashurinë. qysh ke thonë vallai ti. me tezën. O, bre, Vallai me deka. tezën teme nuk flirtoj ose me naj femën se se një. Flirtimi është shumë diçka. Wow, ti pasha zoti marrëdhëniet e rinis hiç si kupton. Unë? Pasha Jam brej, zotin. unë jo. po mos ka logjikë çka ka Kur fol. je kanë ti ri, po, tash se kupton, beson. Se po kjo na bani marr budall marr. Po të baj budall. Ç'është ka po tham. Jo, budall, s'më të të Edhe ne po tham edhe pelojna. Unë e kam nejt me No, që, a pas Me a kanë Benitën. flirtu ky Aurora? jo. As 5%. Jo. Jo, ashtu se jep. Se unë jam doktor. s'kupton. A mundesh me Jo. thonë ti që s'keni flirtu? Jo. Ke flirtu me Aurorën? Lëndri. Jo, be. Jo, jo, s'unë e mohoj, po... Thank Keni you. flirtu me Edhe Aurorën? pse nuk e keni shpreh dashurinë Fal, fal, njëri fal, tjetrit? Sipas logjikës ti. Keni flirtu? Do t'je ku nështë i fokusum... Flirte... Është flirtim. Okej. Po, mund të Beso. më shumë. Okej, tash po të pyeson diçka. Edhe prapë se prapë Okej. për shkak qysh ke kalu kohë ti me Aurorën, unë Okej, s'e kam bërë me në rregull. Benitën. A keni a pasi flirtu, a flirtu ti me flirtu? A pasi flirtu me Aurorën? Pse s'jeni gacmu kuna me veti? Qysh se Qëre, ngacmu. tash të raportet ndalojnë. Se une për veti, no, që tash unë ta kallzoj pjesën teme, masi veç e të ceki kë. Unë, nëse më ka pëlqy për shembull Aurora si qik, si karakter, që e kom pas një klik te për shumë edhe që po, ka një herë ka pas flirtime aty këto. Po. Unë me atë pjesë nuk kom vendos me boloj. Ka ndodhë edhe tak. Tak. S'është që E s'jom para. kon interesu me bo drama, me A ke ju thonë kom ti se pëlqy- kjo arpi- Shumë sene a që kom thonë dash ti mi se ke fol, thonë- është si kom fol. A mendon se që kom kishin zgjedh. lind drama sikur njëri prej dyve kish shpreh pëlqim? Jo. Po, pa tjetër që po. Pse? Kishin, pse? Ja, kish lind. Faleminderit. Po, as kishin bujti me nala? Po, Është- edhe me pa dasht, po. Po të pas raportin qysh e keni, masa ne i lind pëlqimi, a mendon që e ke aq të lehtë? Po. A di qajna të folë? Be real. No, no, of course që po bona real. Po, unë e për veti besoj që kisha mujt me menagju. A thati se kjo arë Big Brother për fillimit edhe Po jena, këtë a di që tash jena të fol për A dy persona komplet ndryshe. A më ke thonë ti se kur t'vjen Big Brother, më Se ke tash ti thonë Ama veçet me një raporti farë mënyre juaj- Benitën në vend të Aurorës. a Jo, kupton? po, që atë dallimi te unë e Benita e te ti Aurora, që ju e keni pas atë pjesën e hajgareve ngacmim me kështu, po edhe keni nejt shumë bashkë, keni bisedu shumë bashkë. Unë me Benitën atë pjesë nuk e kam pas. Po, a di që puna, Klod, se nashta mes me Aurorës o koni dyanshëm, edhe nuk është shfrytzu për loj, mes te e Benitës o koni i njanshëm, edhe është shfrytzu për dyve për loj. I njanshëm? Që s'ka dalë Po. kur prime Aurorën se ka Jo, ka Normal që s'ka da, se kërkosh s'ka për shpreh pëlqim. Sikur kishte shpreh pëlqim, njëri kishin lind dramat. Ju keni dalë me Benitën apo asë nuk të pëlqen. Me Benitën, ka kanë çfarë mikate që kena dal, kena dal një herë për kërcimin. Sëne një sa herë po keni dalë. Jo, unë njehi shumë mirë. Unë po Një herë për Keni dalë. një herë për kërcimin, një herë për kur një herë që s'kam dalë unë, po ka dalë biseda e Ludës me Benitën, masanej ka dalë biseda që kemi pas këtu, edhe debati që kemi pas atje, edhe debati Edhe fundit. edhe ne po tham. Por kështu ti vetë tha se ki ardhë big edhe pi fillimit e ki ditë se s'dush. No, no, Okej, no, no, te no, pse no. po thuash pasi flirtu pro me Okej, Aurorën? Ludo, që një pjesë, O, në vëlla, është një se sekond. Këtu jena me një shtëpi o vlla dhe ti mvaret në çfarë niveli e A, qenë. Ludo, që pjesa tjetër, A, i të okej, kuptu. a pas kemi Na s'kem flirtu, bo drama, na ti. një sekond, një sekond. Do më thonë ti Aurorën pasa pëlqy pro pak. Po. Edhe mundesh me po veten me ta A mund na munal veç edhe një sekond? Madhe, se si dihet na jena Ludo, komena në qatë shtëpi. pjesa jam e Benitës, që ti ka pas Normal që Bre, kom qef me a, taku. të kushtrimi ti bre, se ke mërzitë ro pak e. Ah, që Luda, shliron apo më sene. Si hupi kontrolla Ti këtina. sheh shumë sene, Luda, për çta po të them? Unë e shoh shumë. Mos aplikot njëjtën Valla, logjikë. të ti shka kam po. Ludo, veç ti sekond. Kam Po më le ta studiu mbaroj, Ludo. 100%. Okej, ti mendon. Ti synin ta hangsha. Besom, Edhe të keshmen. O, kur ta qes unë e poker face, ti s'ke me kuptu kur gjon. Besom. Këto ta garantoj. Edhe, Poker veç face. po them, logjika jote nuk mund të aplikohet te çdo raport mes dy vetave në mënyrë të njëjtë qysh ti mundohesh me Valla, bë. jo logjika e logjika miliona shikues edhe logjika opinionistat gjithmonë e kanë kuptu se ti edhe Benita jeni ma të afër se jeni tu shpreh. Okej, Ludo, që veç na një luk, moment. no, veç një sekond, po do me thonë një gjë. Këshër, te unë e Tuk Benita. se, tuk se arsetohesh ditë se unë e kam drejt. No, no, okej, mendimi Jo, jo, jot, jo, s'është veç ajo, Mendimi arsyeja jot. ka është se ti do me Kështu. lonë tonën. Po. Edhe kjo, Ludo. E ndjen si obligim mi arsitu diku. Po, ti që 4 javë realisht je të mundu me lënë tonën, se ti ke thënë që unë e kam dashuri për Benitën. Po, besoj se ki pak ki e Dashuri. ndjen. Jo, dashuri, Tuk se ti ke edhe folë ja për dashuri, hekurose po. teshat, ja qite mu tha, më konë më tha Benita shokit musht, lut nesh mi mu teshat, ajo tha ty. Këshër, Ludo. Po që të është nëse- Je ty fol për gjëra shumë palidhe që janë njerëzore, okay? Ë, këshër. Ja detaja. Po, jo, jo, kjo janë detaje që ti mos me keni martu me shej jashtë i çik, këshyr ti menjëherë menon që është dashuri. Qysh flet ti? Sa Reali, qika të po. këshyrë, po të bërë qysh. Ludo, a di që është edhe një No, no, sen. veç ti sekond të pisa Benita. Veç shpejt, vëdamës këshër. të mban, Çam ja. ka dal, e, këshër. Apo thotë ti që unë e Benita kemi pas shumë ngacmime, shumë momente Shumë gati, flirtimi, shumë klikime, Po, shumë, shumë gjana kështu. shumë si... Po, e pse neve në Po. Prime na ka dalë vetëm një herë një kërcim që kemi bë në hajgare e asnjëherë një moment tjetër ose një përmbledhje ngacmimesh e flirtimesh. E, tash ka dzej, pse? Sepse ajo pjesë nuk u Edhe pak, shfaq edhe pak. Po pse? Prime, por... Po realisht kur ndodh diçka, është do të thonë një Unë- show si që Big edhe- Po e Brother. marrë në guxim e thonë pi 2500 ha jam i Ludo, bindën No, se no, ke. të tregon pse nuk i ka Ludo, shfaq Ludo, Bigu që Ludo, Bigu Ludo. vetëm prek Pare këto dorë gjana. jashtë folmi. Ludo që është edhe një sen, varet edhe për, me çfarë për çfarë perspektive e këshyr. Unë jam konë për shembull njëri më i afërt i Klodit. Po. Edhe nëse a kom thonë herë që Klodi ka pëlqim për Benitën më shumë se kështu? Kur? As për Benitën, as për Se dashta se Elionën. ke këshyrë që që kam këshyrë. Jo, se e kom këshyr me logjik, nëse unë kisha dasht mi marr ato që ajon ka bojnë, po valla i me Klodit des Okej. mas dyjave. Okej. Po e kom këshyr, se bile ti si mashkull e kupton ma mirë. Mirë, po. Po, ne Apo kam den, kuptu nëse shumë, Ti do me po. kuptu Ti don me ta diçka instalu ma me shumë zor. se unë e kom ditë që s'ka pëlqim. E para No, për no, shumë për këtë, veç bisedave. mos keq kupto. Që Mu ti si porë të Benita thonë se i ki dhonë hapësirë, i No, ki që- lujtë Po, lojë. më këta po. Benita- E gacmimin? Po, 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 E pse po, ban po, me një po, person po, gacmimin edhe hapësirë ku s'ki pëlqim? Ai kjo është problemi që ti Po, se do, kupton. po, ky po. pëlqim. Gacmime kujna se pëlqim me Benita njerëz, kështu, po, Apo nuk den, të- po jo pëlqim që shpo ti e bën O për vlla, shembull. ky e merr një ngacmim Që për ja, këtë. janë mbjellë edhe No. Benitës në kry që ky e dëm Benitën, në një farë mënyre. Ky, Jo, që ashtu ja po, qiti. ti ke dhënë asaj dashuri. Unë që Benita është çike mirë, i ka tana të mira, të mpet, edhe E, kanë të Veç pak, hekse se përderisa ka ti i mu thu kurr. këti po bën lojë, qysh mundesh mi thonë që o ka e dën? Sepse që loja se e ka bo kë, Po. i bjen si pas mendimit tem edhe veprimet që e ka bo ndaj Benitës, ka pas edhe ky pëlqim se nuk kish mujt me lujt qatë lojë gacmim aq bukur. U kon real, Po, zoti që ka dalë në Prime, Nuk po po- ngacmime ri- ka të bukura më vlla. shikimet, klikimet. Po pse s'ka dalë diçka në Prime, o Ludo? A peshe ti e ke atë ide në tru tonë, jo mundosh me ja futën njerëzve në krye. Okej, Benita Po pas s'munesh. na rajt, mu unë pas na rajt dhe vetën, ti je në rajt. No, e, që unë e Benita kemi pas klik si njerëz kemi pas. Që unë e kam pas, qysh po thot ti, dashuri ose dëshirë për me u dashuri- bë një njohje, një lidhje këtu mrena, jo, vlla. Dashuri jo, po pëlqim ki pas shumë. Po mendim Ludo, jam. Është e kotë me ty me fol, Okej. pasha zot, te kjo pjesë është shumë e kotë. Okej, më Unë fal. besoj që je shumë i paaftë me i kuptu këtë Valla jam raporte. i aftës ta merr mendja. Besom. Unë të thash, Shumë po. edhe njerë, çdo mashkull, çdo mashkull këtë botë, përveç Klodi, s'pe kuptoj ka se kur një femën pasa pëlqim e s'pasa pëlqim. Aty se pasi kuptu shumë Ne vonë, tash po- prap dolën tjetër gjë, më fal. E kupton, e kupton. Unë nuk thash që s'ka pëlqim, që ka shfrytzuar në lojë shumë, që i ka bë të pabesueshme atë pjesë. E, veç jena tu përsëri. E, më fal, veç hajt një sekond. I pas kanë pa publiku 2500 shikime, Unë t'i kam flirtime, pa ngacmime. vet, unë t'i kam Okej, pa, po. Pse publiku zgjedhi mu me Elionën e jo me Benitën? Sepse ajo e nashta pjesë e strategjies. E kujt? Me kuptu Do publikun thonë, se çfarë po reagon jo. Benita. 20 milion shqiptar janë bë bashkë, strategji. Pse po, për ku me po, fol me hajde në ngacmu rregull, është Benitën. pyetje tjetër pra, ku pëlqimi po se pasi pos me Publiku Elionën. nuk- Ludo, Se sa unë më si me Elionën? publik nuk kom nuk Okej. kom nuk kom a vepruar, banon nuk tash- kom logjiku me strategji. A ne- Unë kom logjiku me çka kom pa, më kanë pëlqyer për shembull një çift bashk, ti e voton që ata që të pëlqen bashk. Okej, ty me të ka një pëlqy tjetër. bashkë, në rregull. Por ai pasa pëlqy publikut bashkë, kjo dhe Elionën. Po. Ku janë këta dy sot? Qa ka lidhe, a Pa, peshe jo, qysh ka rrjedh e, situatë. Ludo, a disa njeri A peshe bot qysh shqip, qysh a qysh disa njeri mendon? bot shqip që s'ka shans kur me kon. Pse u distancove pra ti pas që se pasi pas edhe ti pëlqim në Elionën? Pse u distancove pas hyrjes finales së Elionës? Ludo. Pse? Më fal, a the, a je ti ai që në prime tha, Po. Eliona u ftof e u largu prej këtyne dyve. Po. Tash ti po më thu pse u largove ti prej Elionës? Po, që se ki pëlqim, nuk duhet me liftu. Jo. Po është zotin, a je, a seriozisht e Jo. keja? Person të largohet Që se Eliona, Tash bartë, o, Eliona, vlla, pas a pas pëlqim? Nëse, o, A pas- LD, LD, nëse unë që të, Vlla, jo, për bak veti. po dal mu. Jo, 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 Ti- LD, nëse unë e për veti, po Ti shprej s'do me pëlqim pranu për një një mendim çik. që shkon kundërshtim me Edhe tonin. qa ja, nuk ka pëlqim për mu, ti me në që unë e njek, ja. Po Eliona ka shprej pëlqim, mërë? Jo, Eliona ka desh, po thot, si pas Elionës po ka vujt shumë. Ndjenet e se i ka pas ndaj Klodit ka vujt shumë. Do më thonë që ajo vujtja heki me buton, sot po nesër që tha Nita sa bukur, tha kur është në lojë, tha heke shumë Po ti e shpejt. ka ngatërën Elionën me Klodin, se na për Klodin jena të Po na- folur për apo- Elionën. po, apo thosh se- Nëse Eliona den që të pikë thotë që kam pëlqim edhe Kush të largohet, thonë që unë kam aplikuar të jetën Po gjatë e që kam pyetur E, Elionën. jo, Klodit. Po, po Klodi a pas a pas pëlqim në Elionën? Jo. Si qik, unë e kam thonë, ashtë një qik. Po jo be lutë s'ke qa qesh. O vlla, mu pëlqen si vajzë kam thonë, me pas kanë unë single, ndoshta kisha mujtë me pas diçka. pranove me Po ma qartë se... Bone Val, budall, Ma qartë se atë qysh kisha mujtë me thonë. Një ti që s'do me kuptu. Tranoj. A më një me atë shka pjesa pëlqim si qik, që është pak... Shko kjo pëlqim si Po, më fal, kështu tash, pozitën qysh jam unë. Nëse unë e kam thonë me pas kanë single, është një çikë që përshtatet me karakterin tim e gjithçka. A më thonë që të pëlqen si vajzë? Po. Ama nëse këqyri bjen që të pëlqen, po vetë se jenë lidhjes në shme me ta. Edhe kjo bëhet Edhe kjo seksion. hapësirë. Besëm që po. A vëllin se të pëlqen si çik, pse po të pëlqen si çik? Se nëse një çik pëlqen, pëlqen. Nëse jenë lidhjes më shmo bo me qatë çik që o ka të pëlqen, Ama për shkak se ti je unë lidhje me dikon. sinqerisht them mos me Po dhe, po që No, kjo po një po kam sekond. qa, ej bota ka qa, jeta është shumë e kallajshme me No, logjik. no, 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 kështu Jo me logjika. emocione, Ti- me unë logjik. besoj një moshkull këto me thonë nuk pëlqen një çik. Që i shet do të mirat ajo, që shet një karakter që përputhet me tonin, e shet do vlera, Bollëk. ti je budall. Ë? S'do me pranu një realitet që është obvious. Kjo është logjik obvious. A, valla, po, logjika, kjo. Valla, te te ke pru një logjike Kjo është si shoqe, po, në i çik si Eliona, merre tjetër, për shembull. Një emër tjetër, e jo atë raport që keti me ta. Po, a ditë që puna, ti realisht, me qëta që thu Elionën e shëvet si shoqe, kur gjë më Okej. Do më thonë ti Eliona pi fillimit e pasi pas që shoqe. Nëse veç e këshyr. Mes, e, kështu, Se si nune. vajzë, si çik, si me vlera që i ka Eliona më pëlqen edhe mu, besoj i pëlqen krejtve. Po. Edhe unë e kam thonë, me, nune, me një status tjetër, ndoshta kisha mujt me pas diçka. Nuk e di qysh rrjedhin gjanat. Nashta. Po Ludo, unë jam në lidhje, o vlla, ti s'do me kuptu që të sen. Unë s'kam marrë këtu mu nda e mu lidhë me tjetër vajzë. O, da Ti, myti këtë. kurse mendimi yt është, unë e marr këtu mu nda, se ti vetë ke ti e ke thonë edhe Benita e ka thonë. Vlla, ndaj u lidhu me O, tjetër jo, kënd, pse? zemër, go. E, shumë është no. i interesant. Që se të pëlqen si çik. Po. Atë lehet pëlqimin si çik, edhe distancon. E jo një personi se shprej, shprej pëlqim i rrin ti afër 24 7 ose ajo ty. Që ajo problemi. Që që tha dhe Allah, dini. do mos të jemi Po më thim tema, kjo është logjike për Ti zemër. vdes për këtë pjesë. Jo vdes po jo ka qef ty më ta me pranu gabimin, me thonë rregull çto e keni edhe vazhdojmë. Edhe u kry. Për gabim me vlla çka u diskutu, diskutu në për prime, unë nuk e di çka po do me diskutu. U kry. Pa ne dhe, po Se na ti po realisht, thuash çka do të diskutu. edhe ti pjesa e Benicë je mundu një gjë që u diskutu, keni thonë s'dona me diskutu më, po çdo ditë ti ke fol me Jo, Benitën unë për po mu. ka- jo, na- Pasha zotin e madh, ti çdo ditë ke fol me Jo. Benitën për mu. Edhe veç rren nëse thot kundërten. Kjo e ka bë për E lojë. unë po loj, na këna. Atëherë mos son kot që del debati, shuj, që aty. E, po ti ki mujt me nal. Pa, dje tha e kam shfrytzu Benitën të ajo pjesë. Ja, e kam ja, shfrytzu. ja. Tash sot po thu, Ja, ja, e kam unë- shfrytzu, e kam bë për Ja, ja, lojë. Në momentin pëlqimi- që del debati me mua Ja, Benitën ti po pëlqi- ankohesh. qa pëshë se po No, na. no, ti vetë tha e kam arrit qëllimin. me Pëlqimi kryu debat mes Benitës, dëve, qysh? pëlqimi Benitës se u shprej i ka qelë të unë shumë me senet për me kuptu lojën tame. Aty jam dakord. Sa s'ki kuptu. Kush? Po shoh Zotin që atë e kam kuptu se ti je majstro i flirtimit edhe me lujt këto loja me çika edhe me lon hapësirë, çmojnë djat, edhe në rregull o puna, me Okej. status jashtë. Okej, mendimi yt. Por unë jam i Me bindur. të cilin nuk A don pajtohem. me a don a don a don- a? Mendim me të cilin nuk pajtohem. Unë jam qysh këtu e ta thu kallzu ti. logjikën Po se në kam po mënyrën vetëm që ti sy thon o ti për mua Klodi. nuk aplikohet te ajo që Po unë e vetë di. vllav jam dy sene në nali mo. E, kam Ti vdes për këtë pjesë. pëlqen si çik edhe raportin shoqëror. Okej, Ludo. Prap se prap. Është O, problem. të duam. o, Është problem Kjo këtë. raporti shoqëror i rrezikshëm. Shumë. Shumë. Raporti shoqëror mundesh me majt me një femën, veç kur s'ki kur fare interesi, edhe ajo nuk ka interes, por raporti shoqëror, do më thonë, pjesë bashkëpunim, bie me bo bashkë në send, ki drejtë, se unë kam raport shoqëror, po këtë ndryshe, se kur ti se po thuash raport shoqëror. Okej. Mu Shefica Schwarzkopfit, e kam shoqe, on raport shoqëror, po emni mon muni një moj asaj. Apo jo me më shpreh ajo pëlqim, unë s'muj me pas më raport shoqëror. me Jashtë jo, LD. Mena për zemër. Qysh thu te, tana këto gjëra më thonë që po i thush, Do më thonë, Aurora të kish shpreh pëlqim ty, ti ishin ndryshu si persona, je dakord? Jo si person, ishin lind drama, thame, kur gjë ma shumë. Mos e zgjat, mos prap po mundohesh ti me shnjellë të këtë diçka që nuk ekziston e nuk A kishin drama ti? Qysh? Me pas shpreh raport pëlqimit, jo me pas shpreh Aurora pëlqimit ti, O, e vlla, kishin mojt moment- raporte shoqëror, kishin flajt alo me një shtrat ose në sen? Jo. LD, Kush ka a flet, di më fal, qysh? kush ka flet? Jo, me një ky shtrat? ky me Aurora ka Kur- flet. kur- Ja, ja, ka me flet. Aurora? ka flet, Jo, Jo, ja ka me marrë na gjumin shtrat. shtre, o, LD. Po ka marrë gjumin shtrat Po, tonë, edhe- do të thonë se keni flet. Po se kishin lënë më afër, a je dakord? Ditën kena flajt. Po natën e ju ka marrë gjumin, po s'ka. Jo, më asnjëherë mos nin Po kush. veç një 2 orë, 3 orë pa të marrë gjumin. Asnjëherë, jo, jo, natën asnjëherë. Jo, natën, hajde ditën, Ditën fal. kena konë dy të smut. Okej, po ta kish bë po. Ta kish shpreh ajo pëlqimin ti besoj se ishin distancu kështu mënyrë. Po ta shumë varet Ma- edhe... Ludo, jo, qëre, se ti e ka merë një shembull komplet tjetër. Po. Nëse unë ma kish shprej për shembull një qikë pëlqimin, edhe unë s'kisha pas pëlqim për të, edhe ja kish fillu, se ti kur shprehet pëlqimi ti sonik, nashta një punëtan dy ki me dal, dy, po tana e kishe ditë edhe ti për çka po dën, apo dën as po dën mo, për çto sene, për çto drama. Edhe unë si lëndrim ja kisha qit pikën. Që qunë prime Çka me ka Berti. lajta? Jo, kjo është diçka Qysh e kishe qit pikën? S'u dita as për çfarë. Qysh e kishe qit pikën? Distancë, Edhe kishte thonë s'du me dalë në prime për këtë budallaki. unë po. Qashtu? Ky ka dalë 25. Ha? O, Kla, unë jam të fol për veti. Këtu mrena. Ah, Unë jam të fol për veti. Fol tash mos ja marro qefin, po fol Po, Jo, jo, unë jam të fol për veti, o vlla, se unë po, përderisa unë nuk kom dash me bo si lojë dhe se kom bosh për shkak që jo që s'kom mujt. Se ti, edhe nëse qikat kishin pas pëlqim për mu, nëse unë kisha shpreh një pëlqim, e kisha shpreh naj pëlqim për naj qik, ish bo naj dram. Ish bo, deshte Ta jap s'deshte. dorën për një të ta jap dorën. Se ki ditë vlla me menaxhu aq a mirë edhe keni dalë në prime, edhe sot jenë finale, do Lodi të e ka thonë. menaxhu shumë mirë. Vlla, mendoni që çdoni, unë e besoj që publiku përderisa sheh që qysh po thoni ju ti ke lujt me ndjenjat e dy çikave, nuk besoj që më kish qenë finale. Kush po thotë që Me ti ke lujt hapësirë. me ndjenjat e dy çikave? Ndjenja Jo, kjo këto ka pa thonë. hapësirë, Jo, jo, e ke thonë, e ke hapësirë. thonë Ludo mos i tërhek fjalë që i ke Hapësirë, thonë. po ndoshta ki lujt, edhe Po da hapësirë. peshe, mendimi yt. Unë besoj që publiku është Kur kur s'lun me Shumë ty i pa mençur. dash do ti pak me lujt. Qashtu. Te po thua ashtu. Kur kur s'lun me ty pa Okej. dash me lujt. do Okej, ti pak nëse me- këtu të ka kanë gjithçka loj prej treve, pse ka mundësi që unë për shembull Eliona jemi në finale. Pse keni kallzu vlera të tjera ndryshe. A do të thonë që neve na kanë çu vetëm vlerat këto? Me Kurgja Pse tjetër. se të senet që e keni Okej. bë të bukura ju kanë çu, i kon aktiv, i ke kallzu debate shumë se je i fort, i ke kallzu të sene njerëzore, i ke kallzu por Nuk çon nuk Çu çon di veç- se ju keni thonë Veç- që unë aha, kam bërë vetëm gabime. loj çiftesh. O vlla, na 24 Tash na po kemi të vlerëson bë ta gabime. pjesën Nuk, tjetër. nuk çon veç loja në finale, Klod. Besam. As vetëm vlerat. Po da, kush po thot? Mesazhet nashta i kish dhënë, i ki dhënë të forta, i ki mësu publiku çka do të thonë me pas raport shoqëror me mojt me çika. Edhe jo, nashta tash e mas këtë E, shqiptarët unë me jashtë, Benitez kam majt këtë raport. shqiptarët jashtë i mojnë raportet hala të mira me shoqërore, me femra që i kanë njoftu. Të kalumen i shkruajnë mesazhe thonë, "Ej, hajde ta marrim raportin shoqëror që ta kam mësu Klodi." Unë veç të gjapë ta them, Valla, gjysa e je- gjanave që ju këtu keni pas si flirtime ngacmime, me pas kanë Grande Fratello në Itali, nuk ishin përmend kur për i kërku. E, sa bukur fol tash, ti ke ka pru këtë mentalitetin italiës këtë. Jo, veç po të kallzoj Këto të raportet me raporte. njerëz që janë atje, mundet me ditë edhe kjo qysh jetojnë njerëz të raportit atje e qysh jetojnë këtu në Kosovë. Normal, Vallaj. po na e dina edhe ku jam. Edhe në Kosovë i kuptojnë shumë. Për mua është një realitet komplet i ri. Për ty, qëre? Dona nuk don. Po, për ty është një Ah, realitet. po është Lodi, vërtet o vlla. Lodi, na e kena diskutu këtë çështjen e mentalitetit. Për shembull, kur ndodh një herë dhe ti surprizohesh që pse këtu po merr kanë këtu sene, ti të na i vedishëm çka merret dhe çka nuk merret. Parasysh për çto sene, çto keq kuptime kështu. Unë pi fillim Edhe kam i thënë. stopon. Fillim kam Nëse thonë, do. me një prime thënë, kam thonë, a mojshme, kam thonë, kjo ka me mentalitet italian edhe nuk e ka kuptu nashtë se këtu në Kosovë kuptohen sene ndryshe. Okej, vlla, se nëse për këtu në Kosovë një djalë, një çikë që flasin ose bajnë lojna dy herë merren me një herë si dikush që kanë diçka, prapë se prapë është diçka që mu nuk më intereson, as nuk më ndryshon karakterin e qysh jam unë si Të njeri. dua, I love you. Besam, unë vjen keq punë të kjo pjesë, unë nuk ndryshoj për mendimin e njerëzve. As kam e Po bë s'po kurrë. tham me ndryshu, po kam qenë mi kallzu senet logjik. Ti Po s'ke kjo është mund- logjika jote. Prapë se prapë. Logjika jeme, Logjika e Ludos, mendimi i Ludos. logjika jeme edhe thash gjithmonë dy vjet. Son veç një. Okej. Edhe Benita ta kish kuptu mas një jave se ti si të Po pas ti çfarë loj vetën me les nuk u bën. Po, edhe Benita ta kish kuptu mas një jave se ti kur pa interes edhe e kish kuptu edhe ish kthy. Po si ja, Okej, menaxhimi i raporteve Ciki, për ju caki, është ciki, lojë në mënyrë qartë, si do që të jetë. Unë e besoj edhe jetën jashtë se çdo njeri mundesh me blloku. Koftë edhe ma i afri në botë. Kur s'dush me pas raport me ta bllokon se s'ta merr mendja. Vlla me pas, mundesh me blloku. Amo, Edhe sa anë bëll. ka raste që kanë herë edhe shumë përbin kur janë çështje interesat. Çashtu. Edhe kjo është fakt. Po. Besëm. Edhe jashtë. Okej. jashtë. Nëse Edhe ju jashtë. mendoni që unë kam pas interesin me dalë për shembull si në prime fundit me Beniten. Jo si prime fundit. Pra i fundit se pret, unë kur thatë ju me Benitën. Po kjo është çështja që me Beniten, përveç kërcimit, asnjëherë nuk ka dalë kurrgjë, edhe bisedat që kemi pas këto të cilën dini i ka thonë, a kemi pas bisedën me Klodin, okej, kena me e pa. Asnjëherë, asnjë gjë tjetër nuk ka dalë. Ama ja bisedu kon cute. Asnjë gjë tjetër s'ka dalë. Kështu që për mua tjetër Nga fol pa Rashia? fakte. A e biseda këtu? Pat kajt edhe se shë se pat ra. Jo, se di jo kontura shi. Benita ka dalë vetëm aty. Ah, se ka kajt, po për. Ja, Benita t'ka desh, valla. Okej. Sa më të them se s'më ka dashur. Eh. Po që ka shfrytzuar Amo, loja, ka amo, shfrytzuar loja. amo, unë e besoj edhe një sen. Nëse ti ishe kon shumë shumë i prem, besëm se edhe qikat ishin kon shumë të kuptueshme te ajo pjesë. As pak. Besëm që po. As Po pak. shë zotë po. Besëm që po. Unë menoj që nëse ti e kishe marrë mes... Po jo, apo thoni, apo thoni një çik që ka pëlqim të madh, qysh mundet me ndalu, s'ka shans me ndalu. Jo, Tash me po ndalu mundet me ndalu. pëlqimin, jo, jo, që, nëse ju e kishe Jo, se pasi këto dy e kanë pas edhe Nëse egon, ju e kishe i pasi, natit. nëse ju e kishe pasi bisedën që të. Po. Edhe ja kishe thonë do fjalë, për shembull, çika qëre, okej, e vlerësoj shumë, vlerësoj shumë, as po di ç'më thonë, që pas ki pëlqim për mu, po dine që unë jam i lidhun jashtë, jeni të më qitë edhe mu shumë pozitë keqe, jeni të dalë edhe ju në pozitë keqe. Edhe shoqën jashtë. Ta Jeni ta nalim që Çka i ka thënë unë Benitës na biseda, e man men ti? Ta nalim që të sen, E man men? jo, se maj men, po në ditë që u bo biseda. Qysh u bë biseda? Prapë se prapë ajo në aty Biseda o kon, o zoti ma do të thonë, biseda ti çu çati çati për çati, unë me dalë që bilena pa dalë pi pi gjumë s'na merr ke gjumi ju patëm kqyr. Ju patëm Wallahi, kqyr va, që unë ti ashtu që jam biseda o si kon. Shtash për Ha, hi, hi, No, ma- no, Tash no, për no, shok, no, tash para për se me pasaduru. fillu biseda. Njeri ma të t'kon. S'kam po. Ma çka? Kryt, që i thoj të t'kon? Dhe të se e përdorin apo si se Kry, diolla për kry të pan. Kry fort. Kry fort. Prit, ti S'kam që tha po. kena dalë me dolqin, shumë je ndalemi këtu. A Ju kujtojt juve, hala para se me ja fillu biseda, çka ka bë ton shtëpia, ton banorët. Çka? A të kujtohet? A, biseda, vetë mënyra që ju ja keni fillu me ju përshtat asaj situatë, Po. ka tregu që ju, a, ty qeshe, ty keshe, no, E çfarë do të thonë me këtë sen? që mos thuj unë e dolë që kena dalë, ju kena këshyr ty kesh, Po. se ju ala para se me ndodh ajo bisedë, e keni kriju një lloj pritshmërie, një lloj, ë, Po se e kena ditë me kon kena punë. Okej. E kena ditë se dhe Po, drama me dy persona që e dini qysh i menaxhojnë do situata. Ky vetë e pranoj. Jo, be le. Mos e zgat, mo. Po çka ka Mos e- lidhje Ej, reagime ka- tona? Mos e zgat Ka mo. shumë lidhje, ka Ky shumë vetë, lidhje. ky Çka ka Ka lidhje shumë reagime lidhje, Mos e ka zgat, shumë mo. lidhje, ka E tha shumë një fjalë lidhje. shumë bukur, tha në Itali, e, tha në program në Itali kështu sa edhe kështu. Jo, be le. Në Itali flirtimi shkon A shumë. qyre Klodi, me gjithë respektin, unë e Jo. kuptoj, po kanë No, no, unë thash të kundërten. A peshe prapë ti po mundosh me ndryshu diçka që nuk ekziston. Kjo do. Kontakti djalë vajzë këto, edhe në Itali merret shumë ndryshe. Jo, ma do këtu shkojnë djalë të më Qyre, vajzë. unë për një me e kum kuptu edhe Klodin shumë, po të do pjesë edhe na bari nuk kem hongër, apo den. Unë e shumë mirë ta ceka atë që kjo pjesa qëto. Nëse te kishe marrë me shumë seriozitet, unë besoj që edhe Benita, edhe Eliona, nashta kish mujt më majt një raport ma shumë, ma pa ngacmime, ma... Po më nëse këtë rastin ato folësh për Benitën, ma stabil. Apo den, nëse gjithmonë, nëse ti i pari, se qika s'kam pas status. Nëse Benita e ka pas ato Endriç prit e sprit, po, unë për shembull veç punis ta prej qëti qëtë, nëse ti kishe zgjedh me kon shumë, shumë, shumë serioz te ajo pjesë, Okej. edhe m'ja u cek do sene shumë deep, që për shembull jam të dëmtu edhe ty me një farë pike, Okej, ata unë nuk e besoj dim. që qikat kishin pas konsiderat. Ose Benita në këtë rast. Pse atëherë kanë rrjedh vetëm debate prej asaj bisede me Benitën? O, Klod, qysh pse kanë rrjedh veç debate? Po të kanë rrjedh veç debate. Se unë i kam thënë aty, ka dalë edhe aty, ti e dini kam thënë shumë mirë që raporti qysh e kem pas nuk ka me ekzistu Klodi, ma. ty ky sen ka pëlqy. Në momentin që Benita ka përmend ty te Endri, Ti ke flitur. unë ta kum pa reagimin Mu ka e kështu. kesh. Po të kanë pëlqy këto sen, a di s'mundesh me i mohu. O vlla, ti që i pëlqen një çikë, ti s'mundesh me thonë Po se më s'ka pëlqen. këtë gjë të keqe, po ani dhe na po bina Na, këtë ke kena qenë përfundimin i pëlqy që ju çika. ka konvenu mu lujt që kjo lojë deri në qitë pikë. This is it. Se nëse kishe dash me ja qitë pikën, ja kishe qitë. Oh, Okej, mua Benitës e Elionës na ka konvenu treve me lujt këtë pjesë. bravo. Okej. 100%. 100%. Eliona pak ma e ka bo kish i vujtin edhe ma të madhe se duhet më konë, Benita e ka pas pëlqimin edhe normal e ka pas inatin me Elionën, atëherë që të janë nisë edhe ti si në midis, Ja, ta na kjo është ma e thellë, ma a din janë. Inati, femnat ma inati, ku ti Kjo rrok është shumë ma e femnat, thellë, po na po ku ti folim rrok për do femnat gjana. Inati ma haleluja se ka egon shumë ma të madh. Haleluja. Okej. Do me bisedu ma këtë temë? Ja, Ditën vim? ja, Okej, ja. kështu që mbaroj. Faleminderit. Se kemi stër diskutuar edhe në përpara, Jo, po, është një s'dal gjë që ty aq shumë të ka pengu ty. Jo, veç ta kishin Edhe pranu. prapë se prapë ke vazhdu. Te pranove, tha, flirtimi në Itali shkon që shto dhe në rregull është. Unë nuk thash ashtu. Çka tha? Unë Flirtimi. e thash, raportet që menaxhohen këto, në Itali nuk shihet e njëjta gjë. Keq, ja. Nuk e këshyrin, po ç'është. Nuk shihet e njëjta gjë. Se në Itali hajnë bari. Sajnë bari, po janë disi njerëz që në vlla, kështu gjithçka aplikohet te Leme mentaliteti. se na bana budall dy Jo, djalë. s'po jo baj budall, po këtu ju jeni ala me mentalitetin mu martu me pse të më duket. Sinqerisht. Po. Jo, beson që jo. Po. Ti Jo, pire jo, Ti jo, sidomos. o, Klad, Unë jo, ka unë vëllai dal, e kam ka dal. njoftu vet, në Vallaj, Davos ti unë- groskia. Unë nuk.